Njofti mortor. Djent Pietri Nikola Frani, Anton Vaseli Gjelaj me familje dhe vllaznin Gjelaj emërojnë vdekjen e nanës Katrinës Gjelaj, e lindur në Vulaj, e cila në moshën 83 vjeçare, pas një sëmundje të rëndë, ndroi jetë ditën në mërkurë me 23 shtator në Beaumont Hospital në Troy, Michigan. Funerali për të ndjerën Katrin Gjelaj do të jetë ditën e premte me 25 shtator 2020 prej orës 2 deri në orën 9 të mbrëmjes në shtëpinë mortore Vujqe Kalkatera & Sons që gjendet në 54880 Van Dyke Avenue në 25 Mile Road në qytetin Shelby Township. Mesha e dritës për të ndjerën Katrin do të çohet në kishën e Shën Palit në Rochester të shtunën me 26 shtator 2020 në orën 12 të drekës. Me njerë pas meshës do të bëhet varimi në varezat familjare Resurrection Cemetery në 17 Maj dhe Garfield në qytetin Clinton Township. Djemt Pietri Nikola Frani dhe Anton Vaseli Gjelaj me familje dhe vllaznin Gjelaj. I përjeqëm qoftë kujtimi i saj. Shpirti i saj pushoft në paqe. Sipas ligjit, në funeral home duhet përdorni maskat. Ju faleminderit.